Ne përshkruam në temat e mëparshme se si është i ndërtuar atomi dhe tham që në qëndër është bërthama, ku vendosen protonet dhe neutronet, dhe përreth bërthamës lëvizin elektronet. Por, lind pyetja, si janë të shpërndara elektronet në atom? I pari ka qenë në shkencëtari danez Niels Bohr, i cili dhe konceptin në lidhje me shpërndarjen e elektroneve sipas shtresave elektronike. Bohri theksoi që elektronet në atom janë të vendosura në shtresa elektronike. Ka një rregull të shpërndarjes së elektroneve në këto shtresa. Në njohurit e klasës së 10 kërkohet të dihet shpërndarja e elektroneve për 20 elementët e parë të tabelës së sistemit periodik. Pra, për elementët me Z deri në 20. Pra me numër atomik Z20. Për këto elemente, rregulla e shpërndarjes së elektroneve është e tillë. Në fillim mbushet me 2 elektrone shtresa elektronike që është më afër bërthamës. Kur them mbushet me 2 elektrone, ky është numri maksimal i elektroneve që mund të vendoset në këtë shtresë. Pasi mbushet shtresa e parë me 2 elektrone, fillon të mbushet shtresa e dytë me maksimumi 8 elektrone. Dhe pasi mbushet dhe shtresa e dytë me 8 elektrone, fillon të mbushet shtresa e tretë, e cila mbushet fillimisht me 8 elektrone. Ndryshe, shtresat elektronike shënohen edhe me shkronja. Shtresa më afër bërthamës ose shtresa e parë elektronike shënohet me shkronjën K, shtresa e dytë L, M, N e kështu me radhë. E paraqitur shkurt, kjo shpërndarje e elektroneve është e tillë. Duke filluar me shtresën K, ku vendosen maksimumi 2 elektrone, pastaj në shtresën L ku vendosen maksimumi 8 elektrone, pastaj mbushet shtresa e tretë me 8 elektrone. Le të marrim një shembull për ta konkretizuar. Po marr elementin fosfor me numër atomik Z të barabartë me 15. Çdo të thot numri atomik e rikujtojmë. Do të thot që fosfori ka 15 protone, por ka edhe 15 elektrone. Atëherë këto 15 elektrone si shpërndahen? E paraqitur në formulë elektronike, në shtresën e parë vendosen 2 elektrone, në shtresën e dytë vendosen maksimumi 8 elektrone, gjithsej deri në dy shtresat e para 10 elektrone. Atëherë sa elektrone do vendosim në shtresën e tretë? Numri atomik Z thot që gjithsej fosfori ka 15 elektrone. Atëherë 10 elektrone janë shpërndarë përkatësisht në shtresën e parë dhe të dytë, mbeten që në shtresën e tretë të vendosen 5 elektrone. Në këtë shpërndarje të elektroneve në një atom, duhet të kemi shumë të qartë edhe termin elektrone valentore. Që janë elektronet valentore? Elektronet valentore janë elektronet e shtresës së jashtme. Në shembullin që ne morëm për fosforin, shikojmë që në shtresën e jashtme, fosfori ka 5 elektrone. Këto elektronet e shtresës jashtme përbëjnë elektronet valentore. Si do t'i paraqesim në diagramën e shpërndarjes së elektroneve? Atëherë, kur flasim për diagram të shpërndarjes së elektroneve, është paraqitja e figurës ku çdo shtresë elektronike paraqitet me anë të një rrethi. Në qendër vendoset bërthama. Brenda bërthamës kanë vendosur plus 15, që do të thotë që ngarkesa e saj është plus 15 sepse Z-ja është 15 dhe ka 15 protone. Në shtresën e parë vendosen 2 elektrone, në shtresën e dytë 8 elektrone, në shtresën e tretë 5 elektrone. Atë që do t'ju jepja si këshill për shpërndarjen e elektroneve valentore, do të jetë e tillë. Fillimisht i shpërndajmë elektronet valentore sipas 4 orientimeve gjeografike. Pra, vendosim 4 elektronet e parë, për fosfori ka 5 elektrone valentore. Atëherë, të pestin e çiftojmë me njërin nga 4 elektronet që ne vendosëm.
sepse do mësojmë më vonë që me këtë vendosje të elektroneve do grumbullojmë informacione më të shumta në lidhje me atomin. Pse duhet të dim konceptin elektronit valentore? Sepse elektronit valentore përcaktojnë vetit e elementeve. Duke ditur numrin e elektroneve valentore, ne dim se sa është valenca maksimale e një elementi kimik. Ne përcaktojmë se çfarë elementi është, është një metal apo është një metal. Kështu, kur numri elektroneve valentore është nga 1 deri në 3, atëherë kemi të bëjmë me një metal. Në qoftë se numri elektroneve valentore varion nga 5 deri në 7 elektrone, kemi të bëjmë me një jo metal. Ose, në qoftë se në shtresën e jashtme kemi 8 elektrone, atëherë nuk kemi të bëjmë as me metal, as me jo metal, por kemi të bëjmë me një gaz të plogët. Pse quhet gaz i plogët? Sepse një shtresë elektronike e jashtme me 8 elektrone është një shtresë shumë e qëndrueshme, është më e qëndrueshmja. Dhe elementët që e kanë këtë shtresë të mbushur me 8 elektrone janë të plogësht kimikisht, nuk hynë kollaj në reakcione kimike. Në kimin e 12, ne do shikojmë mënyrat të tjera të shpërndarjes e elektroneve në atom. Pra përdoren metodat të tjera të shpërndarjes se elektroneve në një atom. Por, shumë kush prej jush kërkon të di, po sikur, numri atomik zë të jetë më i madh se sa 20. Ky është një informacion shtesë që mund t'ju ndihmojë. Atëherë, rregulli i shpërndarjes së elektrone nëpër shtresa elektronike është më i ndërlikuar. Unë po ju them për elementët e periudhës së katërt, si veprohet. Fillimisht mbushet shtresa e parë K me maksimumi 2 elektrone. Shtresa e dytë, maksimumi 8 elektrone. Pastaj mbushet shtresa e tretë, në fillim mbushet me 8 elektrone. Pastaj kalohet në shtresën e katërt, e cila fillimisht mbushet me 2 elektrone. Mirë po, nëse mbetemi këtu, Z-ja mbetet e barabart me 20. Po kur Z-n e kemi më të madhe se sa 20, atëherë, nga shtresa e 4, pra pasi e mbushim shtresën e 4 me 2 elektrone, rikthehemi tek shtresa e 3, ku mund të vendosim maksimalisht edhe 10 elektrone të tjera. Pra numri maksimal i elektroneve në shtresën e 3 është 18. Dhe nëse na teprojnë elektrone për t'i vendosur, atëherë kalojmë nga shtresa e 3, kalojmë tek shtresa e 4, ku vendosen maksimumi dhe 6 elektrone të tjera. Le të marrim një shembull. Dhe kam marrë konkretisht elementin mangan, numri atomik i së cilit është i barabartë me 25. Vendosim 2 elektrone në shtresën e parë K. 8 elektrone në shtresën e dytë L. Vajton 10 elektrone. Pastaj, rregulli është që të mbushet shtresa e tretë fillimisht me 8 elektrone, duke bërë që numri i elektroneve të arrijë në 18. Më pas, kalohet tek shtresa e katërt, e cila fillimisht mbushet me 2 elektrone, dhe meqense numri atomik Z është 25, kemi edhe 5 elektrone të tjera për të vendosur. Rregulli thotë që për këto 5 elektrone duhet të rikthehemi në shtresën e tretë, ku fillimisht kishte 8 elektrone dhe vendosim dhe 5 elektrone që mbetën. Pra në shtresën e tretë kemi 13 elektrone. Le të shikojmë tani se si bëhet në mënyrë praktike shpërndarja e elektroneve në një atom. Shpesh në ushtrime na kërkohet të paraqitet diagrama e shpërndarjes së elektroneve në atomet e elementeve. Për shembull, squfur me numër atomik Z të barabartë me 16 dhe kalium me numër atomik Z të barabartë me 19. Le të fillojmë. Fillojmë me atomin e squfurit.
Z-ja e të cilit është e barabart me 16, që do të thotë squfuri ka 16 elektrone. Atëherë, le të shikojmë shpërndarjen e këtyre elektroneve në një formulë të thjeshtë. Si bëhet shpërndarja e këtyre elektroneve sipas shtresave elektronike? Rregulli është i tillë. Fillimisht mbushet shtresa e parë elektronike, ajo më afër bërthamës, me maksimumi 2 elektrone. Më pas, radhën e ka shtresa e dytë me maksimumi 8 elektrone. Mbajtën deri tani 10 elektrone. Mbeten dhe 6 elektrone për të vendosur. Këto 6 elektrone vendosen në shtresën e tretë. Nga kjo formulë elektronike, ne shikojmë që numri elektroneve valentore të squfurit është 6. Duke ju referuar kësaj formule elektronike, le të paraqesim diagramën e shpërndarjes së elektroneve në atomin e squfurit sipas shtresave elektronike. Në qendër të atomit, neve thamë që është në bërthama, e cila ka ngarkesë pozitive për shkak të pranisë së protoneve në to. Meqense numri atomik Z është i barabartë me 16, numri protoneve do të jetë i barabartë me 16, ai sa është edhe numri elektroneve në një atom. Prandaj, ngarkesa e bërthamës do të jetë plus 16. Fillon mbushja e shtresave elektronike. Shtresa e parë elektronike me 2 elektrone. Shtresa e dytë elektronike mbushet me 8 elektrone. Shtresa e tretë elektronike të mbushet me 6 elektrone. Për vendosjen e elektroneve valentore, ju sugjeroj një mënyrë të vendosjes së këtyre elektroneve. Fillimisht vendosen 4 elektrone si pas orientimeve geografike. Mirë po, numri i elektroneve valentore të squfurit nuk është 4, por është 6. Atëherë, 2 elektronet e tjerë do të çiftojnë 2 prej 4 elektroneve teke. Një mënyrë të tillë të shpërndarjes së elektroneve do na ndihmoj shumë në paraqitjen e lidhjeve kimike në ushtrimet që do vijojnë në temat pasardhëse. Mbi bazën e kësaj shpërndarje, ne shikojmë që në shtresën e jashtme, squfuri ka 2 elektrone teke dhe 2 çifte elektronike. Le të vazhdojmë me atomin tjetër, me atomin e kaliumit, Z-ja e të cilit është 19. Kjo do të thotë që kaliumi ka 19 protone, por ka dhe 19 elektrone. Formula e shpërndarjes e elektroneve tek atomi kaliumit do të ishte. Fillimisht, mbushet shtresa e parë K me 2 elektrone. Më pas radhën e ka shtresa e dytë L me 8 elektrone. Deri tani kanë vajtur 10 elektrone. Atëherë, radhën e ka shtresa e tretë M, fillimisht mbushet me 8 elektrone. Vajton 18 elektrone. Mirë po, atomi kaliumit ka 19 elektrone. Na mbetet edhe një elektron për të vendosur. Atëherë, duke zbatuar rregullën e shpërndarjes së elektroneve në atom, ky elektron do të vendoset në shtresën e katërt N. Kështu, ne shikojmë që numri elektroneve valentore të kaliumi është 1. Mbi bazën e formulës elektronike të kaliumit, le të shikojmë tani diagramën e shpërndarjes së elektroneve. Në qendër të bërthamës, ndodhen protonet dhe neutronet. Megjithatë, për shkak të ngarkesës pozitive të protoneve, bërthama ka ngarkesë pozitive, dhe kjo ngarkesë është e barabartë me numrin e protoneve. Në shtresën e parë vendosen 2 elektrone. Në shtresën e dytë elektronike vendosen 8 elektrone.
Në shtresën e tretë elektronike, vendosen përsëri 8 elektrone. Dhe në shtresën e katërt elektronike, do të vendoset vetëm një elektron.